Na pëlqeu apo jo përgjigja, ne vazhduam drejt Pantheonit të Romës, ku takuam një regjisor nga Peja, I cili tash 45 vite jetonte në Rom. Nuk biseduam për filma hollywoodian e as për Oscars. Ishte regjisori Gjon Kolndrekaj, I cili kishte filluar të realizonte një film për jetën e nënës Therese, film ky që nuk u shfaq kur. Është interesant, se kom njoftu nënën Therese 1977. Edhe dëshira ime ka qenë gjithmonë që të bëj një film dokumentar me nënën Therese, ku ajo vetën tregonte prej kohë të ka prej ardhjen, ku ka lindë, prej kohë ishin prindet, por se çështja e asaj kohë të nënës Therese, ajo kishte frikë që të ipet me filma dokumentare, se ishte duke ndërtu shtëpitë e para të saj në Jugosllavi. E më kujtohet se shtëpia e parë që e ka ndërtu në Jugosllavi, në Kosovë, ka qenë shtëpia e 5, ku Don Gjergjegji ja ka dhënë këtë shtëpi, ku motët e nënës Therese ju vendosë aty për parën era. Pastaj, me qenë se nuk mundësha të bëj këtë realizim dokumentaristik me nënën Therese, në atë rast I thash non, duoni më madhon një letër ku ju me autorizoni që të bëj një film mbi fushin e juj. Tha po, do të epi, edhe me atë letër, ja praqita rajit, atëre ishte vetëm rajnishi, edhe drejtoria pranoj këtë propozime, edhe fillum, edhe shkum në Kosovë, edhe bashkumtort në Kosovë kënë qenë Don Lush Gjergji, pastoj Lorenz Antoni, shumë historian tjerë ta shumë nuk në kujtohen, po ka qenë edhe Shkreli, pastoj Anton Pashki, e tjerë studius, që së bashku e kina përpilu një skenar të filmit me të vërtet originale. E në atë ko atëre e përpilu në skenarën e filmit. Filmi u dha dikuj tjetër më pas e morën me ndryshu skena, me I ahum në një farforme identitetin në nënës Therese. Është gjë interesante se prodhuesi I këtij filmi ka qenë Oscar Braci, që I vllau I tij ishte një famshëm si aktor hollywoodian. Duke u kontaktuar me Jadran filmin, Avala filmin dhe Moravia filme, Vardar filmin, Moravia, atëre këta duke kontaktuar se e bënë të mundshme që ato shpenzime që do të bënëshin italianet që e këshin I budget për filme, ato ju mundësoj këto tri shpije produse që ti largojnë produsit filmit. Duke I lypë vetëm dy elemente që ishin për ta të transishme. Cilat ishin ato? Ishte një që familja nënës Therese të vishet në kustume e serbe. Edhe dy që nëna Therese, vend që të shkon në letnice, shkonte në kishën e Oridit, Shënaumit. Kishën katolike ta zëvendësonte me kishë ortodoksë? Pa tjetër. Kur e këshyra filmin, pa tjetër, këto dy skene nuk ishin kurse si marë në arsyn logike që nëna Therese të shkon në Shënaumin e Oridit, edhe ku prindet e saj të vishën në kostume serbe, e pashë filmin edhe I thashi, këj film nuk u zonë të tregojtë, se nuk është korekt në pikpamje antropologike edhe historike të nënës Therese. E në atë kohë, atërë më stanë jo, po tash do të këshirën, do të bojme sende, për ndërë intelektuali, unë këtë element, kom pas vitë me atë regu nënës Therese. Thash nënë, ju keni pas besimin mu, po se besimin që keni pas në mu, nuk u mujtë që të realizajtë si soj që ku me ndu vetë. Qoba, filmi ka dalë, po se jonë këtu disene që mu nuk në takojnë, se nuk jonë, po më ndoj, nuk jonë lindur nga anë e ima, po pëtonë. E si mas menimi tim, këtë gjatë do të largohet. Tha mas këtë dretë, do të menë në zotë për këtë gjatë. E përbej zotit preja se e kohë që si me konë ka fornë në Therese, që ka bua sen, po aj film është mbyllë në arkivin e rajt, nuk ka dalë kur jetë. Bashkë me regjisorin Kolndrekaj dhe kameramanin e vazhduan biseden edhe për dy orë të tjera, për të herë jo para kamere, por në njërën dër kafenet e vjetrat e Romës me espresso të shishme italiane,